Lidiana Brengas apo dha një mesazh për ishin e saj, një ditë në këtë botë pa diskutim që nuk mund të jetë e fundja. Pa diskutim që nuk mund të jetë e fundit, por mund të themi që është një ndër ditët më të bukura. Lidiana Brenga kujton ditët e saj më të lumtura që ka kaluar me ishin e saj me Vlan Shaba. Por si gjithmonë, ajo nuk ka dashur të jap më tepër detaje, por duke lënë shkrime të cilat mbeten enigmë dhe asnjëherë të përfunduara. Pasi, siç të gjithë ju e dini tashmë,